kur protestuesi sulmuan Kapitolin në një përpjekje të dështuar për të bllokuar Kongresin që certifikonte fitoren në zgjedhjet prezidenciale të Demokratit Joe Biden, kryetaria e Bashkisë Washingtonit Muriel Bowser nuk usonte autoritetin për të thirrur gardën kombëtare në ndihmë të policisë. Ngjarja i ka dhënë vrull përpjekjeve të gjata që kryeqyteti i vendit të bëhet shtet. I'm upset that 760 që 706 banorët e Washingtonit nuk kishin mundësit të hidhnin qoftë një votë vetëm në Kongres pavarësisht nga fakti që njerëzit tan vuan jetën e tyre në rrezik për të mbrojtur demokracinë. Kur qytetet i mungon autonomia lokale, në ndryshim nga shtetet e tjera, buxhetet dhe ligjet lokale janë bërësi të miratimit nga Kongresi. Banorët e kryeqytetit paguajnë taksa federale, por nuk kanë një përfaqësues në Kongres që të votojnë e emër të tyre. Eleanor Holmes Norton e ka përkrahu çështjen e shtetësisë për Washingtonin prej 3 dekadash, si delegata e qarkut në dhomën e përfaqësuesve pa të drejtë vote. United States is the Shtetet e Bashkuara janë i vetmi vend ku banorëve të kryeqytetit të tyre u mohohet e njëjta e drejtë që gëzojnë të gjithë të tjerët. Zonja Norton prezantoi një ligj miratuar nga dhoma e përfaqësuesve vitin e kaluar, i cili do të kurte qarkun federal në rreth 5 kilometra katror duke përfshirë Kapitolin, Shtëpinë e Bardhë, ndërtesat e tjera kryesore qeveritare si dhe monumentet. Pjesa tjetër për rreth 170 kilometra shkatror do të, të bëhej një shtet i ri. Ligju uri prezentua në janar dhe gëzone dhe më shumë më shtetës. What is important... A që është rëndësishme është që ne kemi mbështetje në presidentit e rritë të rritë shteteve të bashkuara, Joe Biden, si kur se mbështetje në udejzve të senatit dhe dhomus përfajsuesve. Kjo është një tre shë e fort. Por republikanët e kongresit e kundështojnë që ështëjnë e shtetsis, përshkak se votuësit e këti qarë kumbështesi në shumis dërmuës e demokratët, Kjo do të nënkuptonte dy demokratë të tjerë në një senat tashmë të ndarë në mënyrë të barabartë mes dy partive. Liqëvënësi Republikan, Daste Johnson, thotë se banorët e Washingtonit meritojnë të përfajsojnë, por jo si një shteti veçantë. Liqë që a i propozonë do të bënd të pjesën më të madhe të qarkut, pjesë të shtetit fëqinjë, atit Marylandit, por pashtuar vëndet në dhomën e përfajsuesve apo senat. Really Nësa jo që banorët e Washingtonit duan vërtet është e drejta e votës, Nësa jo që ata duan është një zë në Senatin Amerikan, plani im u a këtë gjë. Në 200 vitet e fundit, gjdo shtetë që është në një të tjilë ka pasur ose 6 milion banor, ose një si përfaqe për i rrethë 25.000 km shkatror. Washingtoni nuk plëcon as njërë nga këto. Por bashkimi me një shtetë tjetër nuk është i pranuashën për farmacistin nga Washingtoni, oje o vëvela. Ne nuk duam të jemi banor të Marylandit, Ne duam të jemi banor të Washingtonit, duam të kemi zërin tonë, duam të jemi shteti i 51 jo të përvecojmi nga një shtetë tjetër. Të të Zoti Uovo Vuela u zjotë dishtën e kaluar si delegat rezerv në dhomën e përfajsuesve. A i lindur në shtetet e bashkuar nga prinder Nigerian, një vënd ku banor të rajonit federal të kërë qytetit, kanë përfajsues me të drejt vote në organin legislativ. Avokati Paul Strauss është një nga dy senatorët e ashtë të quajtur në hije të qarnë këtu Washingtonit sërish pa të drejt vote. A i liston disa nga qëllimet e punës e ti. Ta arsimojmë si Amerikanat, ashtu edhe botën lidur me rëndësin e shtetsis për Washingtonin, e të sigurojmë që shtetet e bashkuarat të ngrije në nivelin e idealeve që predikojnë në gjithë botën. Një komision i domës për fajsuesve të shqyrtoj ligjin e zonjus Norton këtë muaj. Ndërsa ligjin mund miratojt në këtë dhëmë të kontroluar nga demokratët, nuk e shumë të njarë që e njëtë e gjëtë ndodhë në Senat, ku demokratët gëzojnë kontrolin me një diferencë të vogëlë.